Që Liza është një sija thelpsore, funksionale dhe strukturale, po. Strukturale organizmit jetësor. Gjithashtu, që Liza është barqja më e madhe e organizmit jetësor. Më e vogël arsimtar. Më e vogël është. Fjala që Liz rrjedh nga latinishtja e vjetër, e cila është, do të thot, celula, do të thot... Dhome vogël, profesor. Ashtu e esma ishe ti. Dhome vogël, e cila përbën nga membrana citoplazmatike dhe... Citoplazma. Citoplazma, ashtu erdi ti ishe. Pra, qeliza përbën nga organelet, mos haroni, organelet qelizore, organelet qelizore... Arsimtar kritik e pështjel. Të cilat pështjelën, bravo. Jo, arsimtar nuk më pështjelën, po thëmë kritik e pështjel. Më fani, interesant, e di këtë mësim po... Po arsimtar, po vreti, këtë kështu e din, a mos po din me lidhë. Ka problem me lidhëset. Tu ja ta, po vëlla arsimtar në jetë pas ke lidhë. Këtësim, vazhdo me mësimin tjetër. Ti nëse të më vazhdojnë, jo. Që, pse jo? Ti atë përshet afta, po dojnë në ngëj. S'po përnojnë dzemit, vëlla, s'po ka një kushtë për mësim. S'po ka, mirë, atëse dalim të gjithë jashtë edhe maj mësim. Jash në ajrë të pastër, dhe? Qësh jash të mërë arsimtora dhe saftoft është? Më falni se më kam përzirë stinët, me ndova se është verë. Edhe verës nuk nga duhen cimset. Mirë, një moment. Alo, sekretarish. Zoje sekretarish. Falizejrë se kesh të epidosu, bre. Jo, Raif jo, në profesori biologjis. O, Raif, a ti ja? Këtë zonë se i zeirit, interesant. Interesant, o? Kështu, në zanësit nuk dojnë të mbaj mësim. Në zemjet nuk punojnë është ftoft. Kuptoni? Duhet takohemi urgentisht. Nuk bën kështu. Raif i mësimit, o, Raif. Hajde, ashtu kështu kena mbledhje, sa është për 30 minuta në zyret e drejtore. Në regull, më njerë. Dë gjoni në dëmësa, i jeni të lirë. Yes! Arsimtor, a i nëreshtë nesër pili mu të vikë pa diova? Po, si nesër do të regullojmë qofë se jo, do të dhezim një zjarë për të malë, edhe atje do të mësojmë të gjithë. Një ditë e umbër në mësim është sikur... Veç pak, ti jo ti po, ti pojnë ti jo, jo po po, jo po po, ti jo ti po, jo jetë jashtë, po jetë mrena, hajde! Se bëjam i fort në selektime, interesanta. E nëmë mësu panzemja? Jo, ga pëmi, neve në lirën arsimtari. Jo, arsimtari nuk ju lejon, ju vësaj është interesanta i arsimtari që ju ka liru, po ju kini me shku, kini me nëzhe kare i kanë tash, ha? A, do me thonë të përbën hajgare me neve? Jo, mërë nuk përbën hajgare, po drejtori shkollës ka me majtë këfizin në shkollë finalin, edhe ju jenit përzelurit, ha? Ue, e qështë nga keli lajmru? A, ma interesanta, pa ju lajmru, se mi ju lajmru ju pregadit një boni na i dalavere, qëtu sa dini, dini, sa s'dini, s'dini. Jo, na se mbojmë punjëzim për nëzimi. Se mani? E mani, jo? Hajde, më se boni interesant, këtëno. Mërë bete! Unë ka anja. Po më e ndrejqa brite? Po, i zëhiri ma pune. Po, lusë këna, fel kry. Po,
Po burin e që e ka pak se trullaft, i shku në mal, mja prej një brad, mja bërë surpriz, kështë. Edhe ja kishë qitë në kombi, tu dosht mja su të shpia, ja kishë u, ja kishë lënë para shpis. Kur i nërë policia, kanë kësyr orë, para menet. E orë policia e morë burin, e pishën, e qa me meta ja pa pish e pa burë. A e kipe gati? Po falë qka kjeru që? O dritore o ka të pretë urgentisht. Qashtu kalza, hajt, hajt se njemi, hajt. Për ty. O, loqka, vëgë, pa një diri shumë shpirt jam, unë zemra më. Veç pa, ko në stikë më zëru. Po e di vese djenë mora, hajtë që. A Raifi mi ka prua? O, sa që su më shmenë, ku Raif njëri? Ue, qëfar dërote? A thuk është mi ka dhuru? Hej, mos po bot naj darë se më nalë te ka gjujt nusja. Ose nash të po bëndu ja, nalë? Ue, fajnë dirit. Jo, falim dirit, po një zëterë. Pse mërë 20 euro, a mos t'i dy pa one? Jo, ti nuk mi lype, po nëse i doni, mi jep 20 euro, edhe ja u jep. E pse me t'i pagu t'u 20 euro? A ti mërë shaku mjek mi vjev? E qështi edhe i ki vjev edhe për lype 20 euro? Qësht për jo lype pare për lule, kur farë djallis fake? Jo, mërë për lule, lule si dush fol t'i api. A mi për qka pra përna e lype 20 euro? Pytje të kuizit finaljes, a pi doni 20 euro? Aha, po t'i va. Okej, mërej, a shes atoj dhe alo ma shtrejt. Jo, jo, këtë pa, këthel. Prit. Që shka mundësive, hej, miliona t'i këmë shtinë që këtë shkollë, i vestime, shka këmë bo, mos me dollë një profesor atë me më dhonën o ti. Ku jeti ishti, o drejtor, këtë i në zemësot, këtë i lonën. Drejtor. Ishtë drejtor, hetë nëse ndryshe, ndryshe nëse pinë zemë, se përse ndë vullqat e nëse, drejtor. Vetëm pak, se. O, hesë pak, o ti, hetë, kur në sensë dhe me vullë, qështë po kiftirë për me vullën, qështë, po ti të sjetu e po vetën, o, pjallëk, ti ti ka shri për mimëve, ti të hesë në për lulla. Po, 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 ka livrit kjo, kjo me kanë interesu për shkolla, për mësim, sa është interesu me mblem mu lulla, me bu darka me gjela? Drejtor, shqe qo? Qe, anë e shqe qak, që kishe putu me dhonë të shka, që o, hisë këm qak, shire, anë, ti, ikve, ik shka organizajte një këfezat e shka, shka bëndi shka të fajre. Drejtor, këshirë, ati kishe putu me ndërhien, a putu të meshme të shka, si bjen me, në gjivan, të ma korrilin, sa i desen. Anë drejtor, anë dhira? Izer, ku janë zemësët? Qysh mërë ku janë zemësët? Qysh mërë qysh ku janë zemësët, mërë a frangesh jem të vullin a? Ku janë zemësët jem të i dhonën? Ha, drejtor, na i kemi i kësi në zemësët, i kësi interesant, nërë funi, nërë tokë që i kemi. Qysh për në fund që i të vullin be? Për në fundit i kemi a? One të këshirë në për klasa, aty të kanë abohorën e? Të këshirë i kanë vjedhën, thash mi kanë shqitë për hekra. Në alë rrima, o, drejtor. A, rrima! E, po, mirë, mirë, bro, mirë kanë abuna. Qysh mëre, mirë mund dalë rrima? Po, mirë, be, mirë, ma mirë mund dalë rrima, se me mi vjedhë në zemë, se të mu shabën në ti. Nëse është Margareta në qëtë grupë për quiz, atër unë nuk jam. Vetëm pak! Unë mendoj që është me rëndësi që ne mu përfacu ma mirë, mu bashku, sepse bashkimi bën fuqin. E keni dëgju, bashkimi bën fuqin, edhe ne duhet mu bashku për me fitu finalen e kuizit. O, Mustaf, o, Mustaf! Mas filozofa, mas e nuk është konkurs bukurie, po folipët menqëria anë e franaj. Veç pak sa hadeta dhe te Mustaf. Ty vajzë që të fillan emri me shkronjen A, nëse ti me ndonë që one janë probleme, ajde qka, ju vazhdoni si grup edhe shpresa që të keni sukses. Veç pak, ty që të fillan emri me shkronjen M, ti merë pjesë. Unë ashtu kështu nuk i kam qef kuizet, po kjo zdo me thonë që nuk kam ju ndihmu.
E mujë pëse nuk për vetë kërkosh? Po të shka mund të vjetë të tëllë, nuk për shkojna me hangër, po për shkojna për ditë unimë. Ure vi, po nuk ju vjeti heqë. E nxanë, sa jeni gati se përshkëm e zgelmisin. Gati jam dhe shtazje një vëstar. Po të nxanë, sa interesant, ju vëshpo keshit, hajde ma shpesh se të prit jena. Po, mira, ta shbina, okry. Vëshpak e kam një plan. One, nuk vinë kujës heq, po ju presa atje. A ti blet, vënoj që të vëvish. Oke. Shia matja. Nxënës të dashur, fillimisht ju kërkoj falje për temperaturën. Edhe pse nuk është aq nxehtë, por atmosfera do të shkojë dhe të bëhet sa më nxehtë tash tutje. Sot është finalja e shkollës. Do me thënë, finalistët e sotëm do të përfaqësojnë shkollën në gara ndërkombëtare. Kështu që, suksese grupeve. Fillimisht, ju njoftojmë me rregullat e lojës. Duhet të jepet vetëm një përgjigje nga secili grup. Nuk guxojmë të flasim gjatë kohës sa flet grupi tjetër. Nuk pranojmë përgjigje nëse nuk është plot. Nuk guxojmë të përdorim telefona apo pjesë të teknologjisë. Nuk guxojmë të largohemi nga quizi prej momenti që fillojmë. Nuk guxojmë të kalojmë kohën për përgjigje. Nëse quizi përfundon me barazim, atë shohim çfarë bëjmë. Dhe e fundit, a jeni gati? Po! Mirë atëherë, pyetja e parë për grupin A është: kur u shpall pavarësia e Kosovës? Pavarësia e Kosovës u shpall në 7 shkurt 2008. Bravo, ju lumë përgjigje e sakt 5 pikë. Pytja e parë për grupin B është kjo. Sa yje ka flamuri i Kosovës? 6. Bravo, 5 pik! Yes! Pra jemi me pik të barabartë. Konkurenca sa vjen e rritët më shumë. Shkojmë me pytjen tjetër të grupit A. Poeti jonë, Naim Frasheri, u linë në përmet. Po, po në cilin vitse. Oj, doshur arsimtar, Naim Frasheri u lind me 25 maj vitin 1846. E sakt. Yes! Pytja tjetër e grupit B. Askush se njef Lulin, as shokët e ti. Këto janë vargje nga? Me gjeni Luli i vëtë. Me gjeni, po do me thonë se nga të rejnë shkrojnë. Juhu! Se që shtët nuk piman men heq. Mirë, në regull jena. Pja pranonasit sakt, 5 pik për grupin B. Situata po tensionohet, ju lutem një minut pauzë, mos t'i vrindin nga vendet e juaja. Hej, kom një që po shet lule. Kush t'kallzaj? Ti arrove kush jam una? Normal që po shes lule, si ti që po shet skincat Fortnite-it. Ajda? Po, mam. Pse nuk kemi grupin në quiz? Hajtë që loja. Jepi? Se, mam, se kishin menut që mi këtë regu pytjet, e tani thasha din, mami, le të fitojnë ata vetë. Po, e, ku për ditë që fitojnë ata vetë? Jo, din... Vajzdojmë pra me pjesën e mbetër të quizit. Pytja për grupin A është kjo. Sa yje i ka flamuri i Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe çka simbolizojnë ata?
Amerikën si ka 50 yje dhe ata yje simbolizojnë 50 shtetet e Amerikës. Exact! Yes! Yes! Mbahunën, mos ke prik se i ki djemët në Amerikë. Mirë është, mos më emocionok të tash. Atëhere, pytja tjetër e grupit B është. Kur dhe ku u hap shkolla e parë Shqipe? Në 7 mars 1887 në Korçë. Bravo, e sakt! Yes! Berlini. Franca. Gonja Bajagio. Hasan Pishtina. Fanoli. Zemra është muskull. Rënja katrore, numri 2018 është 44.922. Shko po këshirë një normal që e di, kur ha sempre. Sen të t'ni. Blita, a je mirë? Po mirë. Se t'ni va që diçka s'ke mirë. Prit, se shpirtin fytë paske, prit. Edhe, përgjigja është? Oqeani Indian. E sakt! Yes! Pra, tash jem me pikte barabarta. A jeni gati? Po! Okej, pytja është kjo. Koncentrohuni. Në vitin 1900, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, u kryoja diçka e lezeqme dhe shumë e shishme. Ai që e kryoj këtë është Louis Lassen, një emigrant danez. Qfar zbuloj ai? S'kemi lista më, pyqe që i kemi plejë në shkup, nuk po një na mirë. Profesor, a për mëne? Jute! Po, Tulli, ajde më përgjigjen? Po! Jute! Qa është përgjigjen? Më falni, po përgjigja është hamburgeri! Bravo! Dhe fitu e shpallet grupi A! Do me thënë, cilin nga doj... Në ndonjë, a jeni gati se po shkojmë në zgjuar? Ne në kuezët e shtojmë edhe një pikë të një pyqje. A më me ditë veç qatë në fillim që shke?